Presidenti Turk Erdogan, duke folur në një ceremoni për kujtimore, deklaroi se Turqia është e gatshme të veprojë ushtarakisht kundër Greqisë në Egje për të marrë ato që i takojnë. Do të marrim ato që na takojnë në detin e zi, në Mesdhe dhe në Egje, theksoi presidenti Turk. Ata që u detyruan të braktisin në situatë të mira na dollin dhe tani na bëjnë pseudotrimat në Egje, janë si puna e të fërshëlluarit nga varri. Përmendi presidenti turk, siç edhe tha, Afrika nuk i detyrohet vdekjes. Turqia në Egje dhe në Mesdheun Lindor, si dhe në detin e zi, do të marrë ato që i takojnë. Ashtu siç nuk i vëmë syrin të drejtave dhe sovranitetit që gëzojnë të tjerët, po ashtu nuk do të bëjmë prapa kur bëhet fjalë për të kërkuar të drejtat tona. Ndaj dhe jemi të vendosur të bëjmë gjithçka politike, ekonomike dhe ushtarake. I ftojmë të përmbledhen dhe të shmangin veprime që do i çonin drejt shkatrimit. Turqia nuk është një vend do cili duhet i vihet në provë durimi, potenca dhe vendosmëria. Këtë duhet ta kuptojnë të gjithë. Nëse themi se do të bëjmë diçka, do të thotë se do ta bëjmë dhe do të paguajmë çdo kosto për të arritur qëllimin. Nëse Greqia dëshiron të përballet me ne dhe të paguajë kostot, le të vi. Nëse nuk ekziston, le të na largohet nga syt dhe të na lërë të bëjmë punën tona, tha presidenti turk. Erdogan shtoi gjithashtu se trashëgimia e Bizantit i kaloi perandorisë otomane me Sultan Mehmetin. Ata që nuk vlen të quhen trashëgimtar të Bizantit, duke marrë nga prapa europianët, është shenjë se ata synojnë pa drejtësinë, pa ligjshmërinë dhe piratinë, si dhe klasifikohen tek ata që kurrë nuk mund të mësojnë nga historia. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri, një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.